të hymë në sallë do ta shihni rezultatin. A mundet me qenë së paku 61 vota për emër të kryeparlamentarit? Po ju e dini që kryeparlamentari i takon koalicionit fitues, prandaj unë shumë po shpresoj që sot do të zhbllokohet gjendja në Kuvend, edhe thirrja është partive opozitare që të respektojnë rregullat demokratike edhe ta votojnë kryetaren e Kuvendit, e cila nuk ka si të jetë ndryshe përveç nga koalicioni fitues, pra nga koalicioni i Partisë Guxo me Lëvizjen Vetëvendosje edhe me Partinë Alternativa. Ky është plani. Tash do hymë në sallë edhe do shohim se si do rrjedh. A ka arrit një marrëveshje mes Lëvizjes Vetëvendosje dhe Nisma për shkak se nga ana tjetër nga deputetët e Vetëvendosjes bën të ditur që janë duke zhvilluar edhe takim? Po tani, kur të hymë në sallë do ta shihni rezultatin, nuk mendoj që është rruga vendi ku duhen diskutuar këto gjëra, mendoj që për pak minuta fillon seanca, edhe aty do ta shihni, ka s'ka, a do të ecim sot përpara apo do të vazhdojmë bllokada? A pritni ju Kuvendit? Është gjëja më normale që pas fitores në zgjedhje dhe pas kapërcimit të një bllokade fillestare të vazhdojë puna, nuk shoh asnjë logjikë, nuk shoh asnjë sens në bllokimin e punimeve të Kuvendit. Dihet, vota për qeverinë do duhet të ishte ajo tema politike. Ne ende jemi tek pjesa fillestare te konstituimi i Kuvendit, askujt, as pozitës, por as opozitës nuk i kontribon një bllokim i punimeve në këtë moment, prandaj shumë po shpresoj që ditët e pushimit ka të kenë ndikuar që opozita të ketë ardhur sot me qëllim të zhbllokimit të punës. Zonja Gërvalla, është përmendur dhe emri juaj si kryeparlamentare nga zonja Blerta Deliu. Nuk është përmendur në asnjë prej bisedave tona, është tërësisht spekulim medial.